Shoqëria civile ka protestuar barabashkisë së qytetit të Durrësit për helmimin dhe azhësimin në metodat jashtëligjshme nga kjo bashki të qendrëve të rrugëve. Përfaqësuesi i kësaj shoqërie Sazanguri ka akuzuar bashkinë për metodat, të cilat i quajnë barbare që ka përdorur. Në bashkinë e Durrësit helmohen të gjithë qenë që janë të braktisur dhe janë dacak. Ne do t'i thonim jo vetëm bashkisë Durrësit, po gjithë qytetarëve dushak dhe atyre personave që duan të bëjnë këtë zgjidhje me anë të helmimit, me anë të vrasjes apo me anë të vareve, që edhe me anë të mbytyve që i bëjnë qenve ndacak duke i varosur o në det, o në atë që quhet damp, se as lantil nuk është kjo e Durrësit. Pse ne jemi të shqetësuar? Sepse ne po shohim në Shqipëri një luftë midis shoqërisë përparimtare dhe shoqërisë barbare. Mënyra se si ofrohet zgjidhja e vrasjes, e helmimit, e varjes së kafshëve e ndacake që nuk janë thjesht, po vetëm që jetojnë në një kohë të gabuar me barbarët. Kaq kanë gabim, kafshët e gjora apo kafshët e mjera. Ndërkohë që zgjidhjet janë trajtimi, sterilizimi, vaksinimi, paksimi tyre me elementin kohë, mbyllja e dyqaneve që shesin qenë zbukurus dhe koha do sjelli paksimin e qenëve e ndacak. Guri ka thënë se kanë të dokumentuar me filmime dhe video vrasjet masive të qenëve në Durrës. Farë keni dokumentuar për këtë krim që ka... Kemi dokumentuar, për vëtë kuptova pyetjen, kemi dokumentuar me filma, me video, se si qenëve ju varet koka mbas jelmimit, se si jargët shkumojnë mbas jelmimit, dhe jo pak, po janë me rjetra dhe me qindra qenë që në vënd që bashkia ti sterilizoj, ti numroj, ti matrikuloj, ti vaksinoj, dhe koha do sjelli paksimin e tyre. Të ngrej stres për qenë të që janë pacient, sepse nuk mund të futësh do t'i qenë të shëndetshëm që t'jep dorëm. Edhe themi botërishti, shumica apo pëthuaj që gjithë qenë, janë shumë erë më të mirë se 70% e njerëzve që janë indiferent, që nuk din të flasin, që janë të pasjelëshëm, që janë barbarti. Në protestën e shoqërisë civile, kanë marrë pjesë në shtetas të huaj.